Faleminderit zoti kryetar për 2 minutat e replikës, po me kriçin e Toyota Yaris-it nuk kam ndërmend të replikoj, sepse i gjithë fjalimi i kriçit me Yaris ishte bërë për zhvendosur vëmendjen nga ajo që po ndodh sot këtu. Kështu që këtë teke leta hajnë. Ta hajnë këta tjerët. Dërkuç, çepe gojen. Çepe gojen, hajdut. Zoti mas janë ndërhyrje, zoti Balla. Çepe gojen, hajdut. Ju lutem mos jeni ndryrë. Zonja dhe zotri, 10 muaj më parë nga kjo foltore, në fillim të kësaj legjislature, paralajmërova 3 gjëra. E para, paralajmërova se pas fazës së kultivimit dhe trafikut masiv të kanabisit, krimi në vend do të evoluojë në një fazë dhe formë të re dhe më të rrezikshme. Trafiku në drogave të rënda, heroinës dhe kokainës, dhe mbi të gjitha në pastrimin e parave të pista të krimit dhe kapjen e ekonomisë formale nga krimi. Së dyti, paralajmërova se në Shqipëri do të shkatërrohet çdo proces demokratik politik, çdo politik institucionale për të zëvendësuar me sundimin personal të një njeriu. Së treti, paralajmërova se i vetmi interes që do të kishte Edi Rama do të ishte ruajtja me dhëmb e me thonjë e pushtetit të tij, me çdo mjet që do ta zhyste atë dhe kuponin e tij qeverisë çdo ditë, çdo javë e çdo muaj më shumë në krim. Edhe pse isha i bindur që këto gjëra do të ndodhnin, as unë vetë nuk e kisha menduar që brenda 10 muajve ato, jo vetëm do të provoheshin plotësisht, por në një kohë kaq të shkurtër, i gjithë shteti do të degradonte, kalpzoi dhe falimentonte plotësisht. Në 10 muaj Shqipëria ka prodhuar kronika të krimit politik më shumë se gjithë Europa në 10 vjet. Këto 10 muaj e keqja shpërtheu dhe po çelb gjithë Shqipërinë dhe Europën. Këto 10 muaj e keqja ka dalë në shesh, pa makiazh, pa ngjyra, pa fasada. Ririndja ka dalë lakuriq, cullak. Dhe të gjithë më në fund e kanë zbuluar se ajo është një kërm që mbjell kolerën kudo që shkel. Tani shqiptarët dhe Europa kanë mësuar të vërtetat që u mbajtën ca kohë të fshehura nga makineria më e madhe agitacion propagandës që ka parë ndonjëherë Shqipëria. Mësuan se ministri tyre i brendshëm, krau i djathtë, i lëvduar për 4 vjet si hero nga Edi Rama, ishte një trafikant i rëndom të droge që kishte shitur jo vetëm pushtetin, por dhe shpirtin për drogën. Mësuan se policia tyre, krenaria e propagandës Edi Ramës, kupola e saj komanduese, ishte kthyer në një organizatë kriminale në shërbim të trafikut të drogës. Mësuan se pasardhësi i ministrit trafikant brendshëm është një tjetër mbështetës i trafikut drogës që bënte i vllai i dënuar në Itali me vendim të formës prerë. Mësuan se kryebashkiaku i Durrësit ishte ortak me kriminalët për të vjedhur vota në shkëmbim të tenderave publik. Mësuan se ministri i energjisë njësoj jep e merr me kriminalët në skemën e qeverisë një leje, një votë. Mësuan se ministri financave është bërë njësh me mafjen e plerave për ta kthyer Shqipërinë në kosh të plerave të Europës. Mësuan se numri 2 i Partisë Socialiste është garanti i pastrimit të parave të krimit dhe të mafjas. Shqiptarët pan dhe mësuan se si vendi tyre është bërë një nga vendet kryesore të trafikut kokainës në botë dhe mësuan se kudo në Europë ku janë kapur tonelata kokainë, në Shqipëri, në Spanjë, në Gjermani, në Greqi, në Turqi, kudo, janë përfshirë shtetas shqiptarë të lidhur drejt për drejt me Edi Ramën dhe qeverinë e tij që përdorin Shqipërinë si bazën e tyre. Shqiptarët panë si po mbin nga hiçi në një ekonomi të rënuar, kulla dhjetra kaqe dhe dhjetra e qindra milion euroshe që po e kthejnë Shqipërinë
në një lavatriçe të pa precedent të pastrimit parave të pista. Sikur se kanë parë se si banka e familjes kryeministrit po kap gjithë sektorin bankar, ndërkohë që po ngrihet kudo alarmi se në bankat e Shqipërisë pastrohen para. Përballë krimit në Yrysh, fatkeqësisht shqiptarët kanë këto 10 muaj edhe drejtsinë fasad me prokurorinë e kapur nga kryeministri, e cila kur më parë si në këto 10 muaj nuk ka liruar dhe lehtësuar kriminal pa i hyrë gjem në këmbë. E nuk ka mundur të kap asnjë kokë të krimit dhe asnjë politikan të korruptuar apo të lidhur me krimin. Shqiptarët panë si u shpërbë gjykata kushtetuese dhe se si u paralizua gjykata e lartë, duke kthyer Shqipërinë në vendin e parë në historinë e botës përfshirë dhe diktaturave pa gjykatë kushtetuese dhe praktikisht pa gjykatë lartë. Kaq mjafton për të pezulluar çdo mbrojtje të drejtave të njerëzit, të lirisë, të pronës. Shqiptarët pan këta 10 muaj edhe si vettingu u shndruan vegël politike të Edi Ramës për të kapur të gjitha institucionet e drejtësisë. Shqiptarët kanë parë këto 10 muaj si ka vazhduar pa u ndalur, pa u ngopur grabitja vendit me konxhensione të reja pa rrugë, porte, aeroporte, kontrole teknike, gjithçka të mundshme në favor të oligarkëve me paratë e zhvatura direkt nga njerëzit ose taksat e tyre. Shqiptarët kanë parë këto 10 muaj se si edhe ajo ekonomi anemike është përqendruar në mënyrë të frikshme dhe kriminale në duart e pak njerëzve të 5-6 klientëve që kontrollojnë gjithçka në marrëveshje me Edi Ramën. Në mënyrë skandaloze, sistemi bankar po kështu përqendrohet në pak duar, sistemi arsimor në pak duar, sistemi shëndetësor në pak duar, sektori ndërtimit në pak duar, tregtia në pak duar. Askund nuk është e mishruar më shumë kjo e keqe, e shkrir e gjitha në një, se sa në përpjekjen për shkatrimin e godinës statit kombëtar. Aty janë bërë bashk, etja Edi Ramës për para duke zhvatur pronat publike për të ndërtuar dhe marrë pjesën e ti, me qëllimin e ti për të pastruar paratë e drogës që do të financojnë këtë projekt masiv prej qindra milion dolarësh, me projektin e ti për të përqendruar gjithë ekonominë në pak duar, duke bërë këtë projekt me oligarkun e preferuar dhe me arkitektin e preferuar, me mënyrën personale, autokratike të qeverisjes, pa përfillur as ligje, as institucione, as standarde, duke bërë një ligj antikushtetues dhe duke tjetërsuar në mënyrë antiligjore dhe kriminale pronën publike me kontrollin e gjithë pushteteve prej tij, me mungesën e drejtësisë, pa asnjë mundësi ankimimi për antikushtetueshmërinë e këtij ligji, me skelin e drejtave të njerëzit të pronës, ku dy pronarëve nuk ju janë njohur pronat, ju janë njohur pronat, por nuk ju kthehen sepse do t'i japin privatit. Në këtë projekt janë manifestuar të gjitha anët e Edi Ramës. Hajduti i sëmur, krimineli me kollare, gënjeshtari patologjik, sundimtari dallkauk ballkanik. E gjithë karriera politike e Edi Ramës, nga fillimet e saj është lidhur me dy faktorë të rëndësishëm, me paratë e krimit dhe drogës dhe me vjedhjen me ndërtuesit të hapësirave publike të Tiranës. Të gjithë e dinë se si Edi Rama para gati 20 vjetësh trashgoi paratë e një nga bandave kryesore të drogës të asaj kohe në Tiranë, me cilat siguroi pushtetin dhe vazhdimin e karrierës politike. Sikurse të gjithë e dinë që në ditët e para si ministër kulturë dhe kryetar bashkie zbuloi paranë e madhe që bëhet me leje ndërtimi dhe me vjedhjen e pasurive publike. Në kohën kur ishte kryetar bashkie, ai e ktheu Tiranën në një lavatriçe parasht krimit. Nuk mbeti trafikant droge, kriminal, që nuk ndërtojnë Tiranë duke marrë leje nga Rama në këmbim 20%. Si kryeministër, ka më shumë pushtet. Dhe tani garanton direkt trafikun e drogës. Tani garanton direkt pastrimin e parave, duke dhënë leje ndërtimi në gjithë Shqipërinë, nga Velipoja në Ksamil. Ja si përfundoi bashkëqeverisja me krimin. 5 vjet bashkëqeverisje me krimin çdo ditë. Dhe do të vazhdoj çdo ditë sa kohë të jetë në pushtet. Rezultati është varfrimi shqiptarëve, i izolimi tyre nga Europa
dhe braktisja e vendit. Mos hapja negociatave është rezultati krimit dhe korrupsionit të Tiranës. Mos hapja negociatave. Të shtanë 2 minuta, zotit Basha, të shtanë 2 minuta në replikën. Mos hapja e negociatave është rezultat i krimit dhe korrupsionit të Tiranës. Është rezultati zgjedhjes së ti të vetëdijshme për të mbrojtur Sajmir Tahirin, Fatmir Xhafën, Gjiknurin, Dakon, Habilajt, Balilajt dhe gjithë kokrat e krimit, politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin. Oqean, mos gënjeni veten tuaj, zotëri ambasador, se shqiptarët nuk gënjehen më. Peshqit e mdhenjë janë në kraun tuaj në çdo pritje zyrtare dhe në podiumin e qeverisë këtu në parlament. Edi Rama zgjodhi krimin dhe jo Shqipërinë. Dhe sot ai nuk del dot më nga vatha e krimit. Ai nuk është thjesht një politikan ballkanik i korruptuar dhe i inkriminuar. Ai është një politikan i kapur dhe i kontrolluar tërësisht nga krimi. Shqipëria ka nevojë për ndryshime të mëdha. Por ndryshimi i parë dhe fillimi i të gjitha ndryshimeve është largimi i Edi Ramës dhe bashkë me të i regjimit të tij kriminal. Vetëm atëherë Shqipëria do të ketë përsëri mundësinë të shohë përpara me optimizëm. Faleminderit. 2 minuta për replik, zoti Balla. Përgatitet zoti Beqaj, pastaj Jorita Tabaku, pastaj Nasip Naçi. Asnjëherë nuk do të harroj pa përmendur fjalën e zonjës Topalli që thoshte ky tren edhe kur e pyet sa është ora. Gënjeve, por ti ke treguar që burrëri fjale nuk ke. Ta kam thënë 100 herë, po ta them edhe sot. Balili në 2009 dhe në 2011 ka qenë kandidati yt i Partisë Demokratike. Në 2013, 2015, 2017 është miku antari i lëvizjes socialiste për integrim. Dhe ki burrin çohu këtu dhe thuaj të kundërtën ti Renacak. Sa për lidhjet. Ditën e martë të presë në gjykatën e krimeve të rënda lulzim. Ky personi këtu që është në kraun tënde, në zyrën tënde, nuk është rastësisht në zyrën tënde. Është vllai i dy personave në kërkim. Është vllai i dy personave në kërkim. Ky ka qenë me 10 herë në çadrën e lirisë tënde, ti lulzim jo Sali, në çadrën tënde ka qenë me 10 herë, madje lulzim marë për sipër të shpreh këtu dyshimet që dy personat në kërkim kanë qenë dhe sponsorizues të shpenzimeve të mirëmbajtjes së çadrës tënde lulzim. Për gjitha këto, të pres, çoj kokën, të pres të martën në... Çoj kokën, se mba... Le nam, vjen ku vëndes çon njerë kokën. Çoj kokën, të martën të pres në seancë në gjykatën e krimeve të rënda, edhe mos bëj siç bëre me Durrës Kukës, të marrish raport apo t'ia fuzish për Holland. Faleminderit. Ska po për procedurë, lutem. Se kishte me ty zoti Berisha. Nuk kërkova fjalën për replikë, por një arsye thjesht. Dërkuci i Arisit do të heqë vëmendjen nga çështjet në rendin e ditës. Prandaj në shkeljet procedurës ja dha atë fjalën Dërkuci i Arisit. Dërkuci i Arisit haron diçka. Më akuzon mua se kam dalë me vllajin e personave që u dyshokan se janë pas parave të Toyotës. E para punës qofse ai që nga i dyshuar, pse se keni arrestuar deri më sot? E dyta, po ju keni vllajin e trafikantit dënuar, ministrit brendshëm, hani, pini,
nga mëngjesi deri në darkë me të. Çfarë standardi keni ju? Merë mora arrestojnë që ofësë është aji i dyshuar, po së është aji, dërkuci Toyota Yarisit, garanti parave të pistat drogës, edhe një dy tjerë që s'je kanë salë këtu, jeni të përgjuar nga shërbimet partnere. Nuk keni për t'i shpëtuar do të kësaju. Jeni të përgjuar nga shërbimet partnere duke bërë pazarin me bacën në Selanik. Asa keq. Se shërbimet tona flenë gjumë, e keni kap shishin, po tjera si kap një dot. Tjera si kap një dot. Jeni të përgjuar duke i dhënë garanci. Ju a kanë vënë kryqin. Nga Washingtonin, Bruxelles, nga Berlinin, Rome. Ju a kanë vënë kryqin. Po kryqin e madh do t'ju avën shqiptarët shumë shpejt.